sot me 14 shkurt, vitit 2006. Është një ditë e shënuar për atë që quhet Shën Valentini, por në një ditë ka dhe një kuptim tjetër. Ka një kuptim që lidhet me poetin Gjok Besi. Edhe këtë ditë nda quajmë edhe ditën e Gjok Besit. Dhe Gjok Besi gjithmonë i ka shkruar vargjet e tij edhe për dashurinë, natyrisht edhe për epikën, për adetarizmin me radhë. Po për 12 vitesh Gjoka nuk jeton, megjithatë sot është një ditë e shënuar edhe për një fakt. Tashmë kur thyet Pallati i Kulturës mund hyrje, është shënuar aty emri i poetit të madh të adresave shqiptare Gjok Besi, Pallati i Kulturës Gjok Besi. Unë do të ndjek ceremoninë që po organizohet në këtë rast, janë mbledhur artista shumë dhe dashamirë, familja, të afërm e tjerë me radhë, kanë ardhur edhe nga emigracioni për të përjetuar këtë moment historik, domethënë lidhet me emrin e Gjok Besit dhe këtij institucioni këtu. Unë personalisht ndjej gëzim për faktin se kam insistuar shumë që një institucioni kulturor si që është Pallati i Kulturës e meriton dhe emrin e Gjok Besit dhe kam përjetimet e mia të forta me Gjokën, intervista e tjerë me radhë, por gjithsesi sot le t'ia lejmë këtij publiku që është këtu, ndërkohë që do të përcjell gjithë ceremoninë që do bëhet edhe zbulimin e pllakatit edhe një aktivitet të vogël që do bëhet brenda. Përgjithësisht kujtimi i Gjok Besit. Përshëndetje të gjithëve, ju falenderojmë që u bën pjesë e kësaj ceremonie. Sot është përfitori i ndarjes nga jeta të poetit mirënjohur Gjok Besi, i cili ka lënë gjurmë shumë të rëndësishme në këngën shqipe. Ndryshe është cilësuar edhe si poeti i adresave, pasi vargu i tij ka prekur të gjitha troret shqiptare. Rrjedh nga këngë ligjerime, Xhamadani i Trimërisë, Jam Kosova e Shqiptarisë dhe një sër këngësh tjera të mirënjohura që poeti Gjok Besi me tekstet e tij në vazhdimsi ka evokuar karakterin fisnik dhe shpirtin qëndrësar shqiptarëve. Menduam që në këtë përfitor të vendoset edhe pllakata me emrin e tij, siç është emërtuar në Pallati i Kulturës nga Këshilli Bashkiak. Unë nuk po zgjatem më tej, ju falenderoj edhe një herë dhe ftoj kryetarin për të mbështetjes. Të nderuar familjarë të Njerit Gjok Besi, të nderuar artistë, dashamirës të artit të Mirditës, sot realisht është një ditë e veçantë për gjithë ne, për gjithë popullin e Mirditës. Emërtimi i Pallatit të Kulturës në emrin e një ndër personaliteteve të artit, një poet që la gjurmë jo vetëm sa jetoi, por që la gjurmë dhe vazhdojnë gjurmët e tij edhe sot në libra, në poezi dhe që realisht janë për të falenderuar të gjithë artistët që vazhdojnë të përcjellin këngën, poezinë e Gjok Besit në brezat që vijnë dhe i Pallatit të Kulturës në emrin e poetit Gjok Besi është një shenjë shumë e vogël, simbolike në krahasim me emrin e madh dhe aty që i la Mirditës, por edhe Shqipërisë Gjok Besi. Prandaj sot veç se bëjmë detyrën gjithë që e kujtojmë, që e respektojmë dhe që vazhdojmë të trashëgojmë atë që Gjok Besi la për Mirditën dhe për Shqipërinë. Një emër që trashëgohet me Pallatin e Kulturës, një emër që brezat që vinë nuk do të thojnë thjesht po shkojmë tek Pallati i Kulturës, po shkojmë tek ai vend ku poeti Gjok Besi la gjurmë në artin dhe kulturën e Mirditës. Kështu që sot e kujtojmë me nder dhe respekt
të Djerin Gjokbeci në 12 vjetorin e vdekjes së tij dhe kjo simbolik është një gjurmë e vogël për të cilën kemi gjithë detyrimin ndaj një artistit madh, ndaj një poetit madh si Gjokbeci. Përshëndetje gjithëve, jam djali i Gjokbecit. Desha të falenderoj herë për pjesëmarrjen që keni marrë sot këtë ditë shumë të rëndësishme. Është për familjen tonë, për gjithë isin. Mendoj se është edhe për gjithë banorët e qytetit të Trashenit edhe mjeditor, sepse nëse sot vlerësohet babai im, natyrisht nuk do kishte kuptim, po mos të vlerësohet edhe ansambli Mirdita që ka kënu kam të babës, mjeditor, ku baba u lind dhe u rrit dhe çdo gjë që ka shkruajt e ka marrë nga këtë tokë, nga këtë banor të mrekullueshëm, edhe ka arrit sot ku është me veprat e tij. Mendoj se duhet falenderoj edhe kryetarin e bashkisë Mjedit, zotin Erdal Bushi, edhe drejtorin ri pallatit Juliani. Është me vërtet një emocion i jashtëzakonshëm për mua, është një nder i madh për familjen tonë dhe kjo na bën krenar, por na lidh edhe më tepër me Mirditën. Na bën një lidhje të përjetshme, edhe unë do jem gjithmonë mirënjohës për gjithë banorët e popullin e Mirditës dhe jam shumë krenar që jam mirditor. Faleminderit. Tani kemi menduar që disa prej poezive të poetit mirënjohur Gjokbeci të rezitohen edhe nga përziri. Për të njohur verën, mos pini krejt fuqinë, më jepni pak Mirdit, t'ju tregoj Shqipërinë. As që arbëri lasht, që zgjodhi më të mirën, me dy fana bashk, zhvillati krejt fytyrën. Metale i donte arma, i nxori mbi këtë dhe, donin gjeneratat, krisma për atë. Pastrimi deshi shpirti, ndërtoi shumatare, ku fliti për Krishtin, bekoj njerëz e male. As qerë qoj sultani, me shpat e top kudo, në nështroj dhe Balkani, e Mirdita jo. Me një dafin në shpat, s'mund të lëvdohet dimri, me fletën fillikat, nuk lexohet libri. Libri për Mirditën, nëse krejt su shkrua, brezat që poriten të më fajsojnë dhe mua. Nëse falje paska, ku gjurma mëson gjitjen, ma cak nga preng pasha, vje puth Mirditën. Nuk bën të dalësh të caku pa cak, ndërsa ende nuk u shafit musku. Dielli është kur do herë më pak, edhe më larg se qëllimi, ku nuk lazron zaraniku, banon fluturimi. Thuaj vetes ec, për të qenë i lirë gjithmonë, për të qenë më i pasur se je, për të qenë i ëmbël si mjalti, me kusht që të mos përlyesh në ëmbëlsitë e panevojshme. Thuaj vetes ec, për të bërritur të njeriu fisnik, që kur të njeh, të thot faleminderit dhe kur përshuhesh, të lutet mos ik. Nuk bën të ndalesh, ani pse rrugët janë ende pak, për të shkuar te krejt të shtrenjtët, për të ardhur nga krejt të largëtit, apo pa të shkuar krejt të padrejtët. Kemi shumë përtesë brenda vetes, kemi shumë padrejtësi në mes. Bëje Zot ëndër përtesën, edhe për t'i thënë vetes ec, edhe kur një kam të shpirtit të dhem. Mos lakmon qalimin e tretur, shkopje pleqëris kur do herë më tremb. Me gjasë vjet për të vjedhur, vite që të kanë betur, u dhe largë në që s'ke shkelur, qëllime që s'ke prekur. Thuaj vetes ec, jo vetëm për të thënë, harrohen hapat që hedh, vlejnë gjurmet që ke lënë. Tani vajza e vogël është e pia e kushenjit të Gjokës. Sot festojmë me gëzim për të Gjokbecit gjagjim. Një poet i rallë ke qenë, vajzë të arta na ke lënë. Ti na le vajzë plot dritën, që të gjojnë me çdo ditë. E mirë mbi këtë pallat qendron, si e u që veç dritën. Bravo!
kulturës në emrin e poetit nderuar Gjobbesi. I përjeqim qoftë kujtimi i Gjobbesit, i poetit tonë, i cili që një njeri kaq i madh, sa që në Shqipëri janë jo vetëm dy ansambli, ansambli i shtetit dhe ansambli i Ermërisë. Edhe unë mbaj 4 varë. Falenderoj Bashkinë Rubik për këtë zemër të gjanë sa deti, që sonte lidi se është i madhi Gjobbesi. Bërë nga që për një. Sot shkatja të për ta vërë një përjetëshëm kujtimi i Gjobbesit. Ti je ku je fjalla që gjëmon, edhe bjenge ledha ton. Ti je sofra që në tret, je poeti, ti je zëri që këndon, je Gjobbesi. Ku je fjalla që gjëmon, edhe bjenge ledha ton. Ti je sofra që në tret, ti je zëri që këndon një jet. Sa her penën merë në dorë, pilkan kur i lotë e malë. Ti gjatë hana në të balmon, dizet jeli në qamëri, në Prishtinë në Tiran. Ti gjatë hana në të balmon, dizet jeli në qamëri, në Prishtinë në Tiran. Ku je fjalla që gjëmon, edhe bjenge ledha ton. Ti je sofra që në tret, ti je zëri që këndon një jet. Për çdo ditë që vjen në shkollë, je bilbil për shqiptarin. Bash sigur që kur gullon, kombe jeti ke njësoj, si shqiptari për Shqiprin. Bash sigur që kur gullon, kombe jeti ke njësoj, si shqiptari për Shqiprin. Ku je fjalla që gjëmon, edhe bjenge ledha ton. Ti je sofra që në tret, je poeti, ti je zëri që këndon, je Gjobbesi. Ku je fjalla që gjëmon, edhe bjenge ledha ton. Ti je sofra që në tret, ti je zëri që këndon një jet.